Të gjithë studentët e Universitetit Politeknik të Tiranës do të kenë mundësi punësimi dhe njëkohësisht do të mund të zhvillojnë praktikën e tyre mësimore pranë korporatës elektroenergjetike shqiptare. Kjo do të jetë mundur falë në shkrimit të marrëveshjes institucionale të bashkëpunimit mes kësaj korporate dhe Universitetit Politeknik. Drejtori Keshit të ngjëllë Zeqo në fjalën e mbajtur me këtë rast, u shpreh se institucionalizimi kësaj marrëveshje do t'i shërbejë studentëve dhe korporatës energjetike shqiptare. Gjithashtu është një sunim dhe i korporatës, një pjesë të mirë të studentëve që mund dalin nga këto fakultete, që do të rrinë rezultatet mira, ne kemi interes për të thithur sistemin pranë gjirit të korporatës me qëllim dhe alternim të brezave kësaj korporate, por edhe për të krijuar edhe një mundësi punësimi sa më të shpejtë, çka është një ndim të përbashkët si studentëve por edhe të korporatës, pasi thith po themi atë pjesën inxhinierë teknike që del me rezultate më të mira, por ndihmon në vazhdimsinë e kësaj pune. Ndërkohë që rektori i Politeknikut Jorgaq Kaçani u shpreh se bashkëpunimi mes universitetit dhe Kesh është mjaft i rëndësishëm dhe i veçantë për studentët. Marrëveshja bashkëpunimit parashikon në shumë fusha, së pari me përfshirjen e stafit të Keshit në mësimdhënie në Universitetin Politeknik të Tiranës, përfshihet në hartimin e diplomave të përbashkëta midis dy institucioneve, të temave të dizertacioneve midis dy institucioneve, të projekteve të përbashkëta, projekte kombëtare, projekte ndërkombëtare të bashkëpunimit dhe nga ana tjetër përfshin praktikën mësimore të cilës studentët do të kryejnë pranë korporatës elektroenergjetike shqiptare. Në shkrimi marrëveshjes së bashkëpunimit u bën ambientet e Universitetit Publik të Politeknikut paraditën e sejntes në pranitë të përfaqësuesve të ndryshëm të dy palëve.